Overwork mining board. And work cover board. Copy master over body. Capacitor, this capacitor, okay, okay. This capacitor, scheiße, ne? Me bo këtë me kontrolu qëto. Jo. Okej. Qëtë i ka këmët pinët i ka. Kë blokonizatori. Pin. Resistenca. Resistenca. E ka këtë. Gënë dë. Shkën këtë. Shkën këtë. Kën kës diodët. Gës diodë. Fose. Fose është qëtë. Shkën që shtë dhe qëtë pin fuse, pin grec, diod, pin rezistence, okay, pin rezistence, pin disk kapacitor, pin
MOSFET transistor. Pin MOSFET transistor. Okay. Launch the system. Tai esam čia tu, buvo nepaksiai mandrušė, čia čia šta čia, čia čia tu, man diod, ok, apvytam pagas mašam, čia šta škuinė, mano mašku čia šta, ok, ta šamosim transistoriai. MOSFET. MOSFET transistor. Kolejim taš. Vienas. Teraz tego nie chodźmy her. Do ten drugi tranzystorin. Ale kiedyś ty piszę. Ale kiedyś ty piszę. Tranzystorin jest. Dajt. Dajt. Në më 60. Ok? Jëtë në më 60. Më në dhe kështë i prishim. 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 Broken, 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 broken. Shazë me këtë broken këka. Dregullë. Shkojnë në fuse. Fuse është e përshën. Shkojnë është mirë. Rënë edhe transistori. Që e këtë transistori që e të. Që e përshën. Që pas instrumentit. Asetit. Dhe në asetit. Nëhën kështë broken, broken, disk kapacitor, broken resistance, broken fusën. Në mëhën 3 sene janë prishënë. Ok, të shënë në një, 2, 3, ko. Në këtë në takë në në këtë. Fusë. Capacitor disk remove ok another hector
Bakın. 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 Kar zarar peak indicator. Bırakın. Fuse bırak. Okay. Fuse bırakın. Bakın. Bakın. D. Sample. Bırakın. Bırakın. Stands.
To nie będzie wygląda, to się tam się tam się da. To nam będzie na. Jeśli na. Bo nasza mowa red, red, silver, gold. Red. Red. Silver. Gold. Okay. Okay. Nev. Broker.
transistor. For instance, this capacitor and the MOSFET transistor. Okay. Tani na amore non è una prova. Takže jsem byl. Yes. OK. Takže jsem na kovali dymy. No. Dymy jde. Yes. Hey, let's go. Not you two. Brian's right. Let's try a simple later, please. Take care, please. I heard you. It's better be good. Come on. It's gonna work. Broken. Okay, that's a good one. The privacy of our customers here, monsieur? Pardon? Yes, every Tuesday night at 10:30, same table. Is she coming along? I you couldn't say. Couldn't say, huh? Yes, she's always by herself. She's French. Hey, Jimbo, how did you fumble up to this place? Problem. What is this? Okay. Smart. Thank you.
problems today. Sure.